Pronari companies ekolog dhe Kosova Tex Lazim Destani biznesmen i njohur nga Tetova, i cili ka shtrir biznesin e tij edhe në Kosovë. Me një ceremoni solemne ka pritur në hapësirat e fabrikës Kosova Tex presidenten e Kosovës Atifete Yahjaga dhe drejtorin e misionit të USAID-it në Kosovë James Hope. Delegacioni ka vizituar ambientet e fabrikës Kosova Tex, ku është njohur me punën dhe kapacitetet prodhuese të kësaj fabrike. Ata u pritën edhe nga afaristi i mirë njohur shqiptar Lazim Destani, pronari kompanisë ekolog, dhe atë Kosova Tex. Televizioni Koha ka ndjekur nga afër vizitën e presidentes dhe përfaqësuesve të USAID-it. Pas vizitës që i ka bërë ambienteve të fabrikës, presidentja e vendit Atifete Yahjaga ka thënë se është aty për të mësuar lidhur me mundësitë e punësimit të grave në këtë kompani. Yahjaga ka bërë të ditur sepse presidenca USAID-i dhe Kosova Tex ka lansuar bashkërisht projektin për fuqizimin e sektorit privat, po ashtu edhe për fuqizimin e grave në fushën e ekonomisë. Dhe arsye kryesore që jemi mbledhur të gjithë këtu sot është për këtë projekt dhe të partneritetit publiko-privat që të shfrytëzojnë aspektin më të mirë të mundshëm fuqinë punëtore të Kosovës që ka, sepse ju e dini shumë mirë sepse Kosova ka ende probleme të konsiderueshme sa i përket shkallës së ulët të punësimit, veçanërisht tek të rinjtë dhe të reja të tana, por veçanërisht nga 50% e popullsisë tonë që është gratë dhe që janë vajza që neve atë potencial duhet ta shfrytëzojmë në zhvillim të gjithëmbashëm të vendit tonë, që kjo është ndërlidhur me shumë arsye të tjera. Neve duhet të orientohemi si shtet dhe si institucione vendore që të sigurojmë një bazë të qëndrueshme të zhvillimit ekonomik të vendit tonë, duhet të sigurojmë një bazë të qëndrueshme të gjenerimit të vendeve të reja të punës për qytetarët tanë, dhe vetëm kjo na garanton jo vetëm qëndrueshmërinë e shtetit tonë, por kjo veçanërisht na garanton edhe procesin integrues të shtetit tonë kur neve kemi përcaktuar përmes proceset e integrimeve evropiane dhe euroatlantike. Dhe veçanërisht inkurajova të shoh projektin që neve bashkërisht kemi realizuar me Kosova Tex dhe me ndihmën edhe për krajin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të USAID-s, që ka për fokus të veçantë fuqizimin ekonomik të vajzave dhe të grave dhe grupeve të marginalizuara veçanërisht në zonat rurale, që neve kemi ende punë të bëjmë jo vetëm në edukimin dhe shkollimin e tyre, por veçanërisht kemi punë të bëjmë edhe me fuqizimin ekonomik të tyre. Këtu i kemi 20 gra për i tyre që janë duke marë programin tyre që janë një potencial jashtëzakonshëm, jo vetëm që do të shfrytëzohen për trajnimet e mëtutjeshëm të tyre, por edhe për punësimin e tyre për brenda kësaj kompanie, por që do të jenë edhe për shfrytëzimin e mëtutjeshëm të tregut. Kurse afaristi mirë njohur shqiptar Lazim Destani tha se bashkërisht me presidencën e Kosovës edhe USAID-in u bë një projekt i cili do të bëjë të mundshëm që të punsoj shumë njerëz. Destani po ashtu ka shtuar se projekte të ngjashme me USAID-in ka realizuar edhe në Maqedoni. Para një vit e gjysëm, i cili ka qenë shumë i suksesshëm, projekti atje ka qenë me një fond të përbashkët me USAID-in dhe kompaninë ekolog me Selinë Tetov. Aty janë formuar mini biznese të grave, të cilat tash kanë arritur sukses në biznesin e tyre, ka thënë Destani. Ai ka shtuar se do të vazhdoj edhe në të ardhmen me projekte tjera me USAID-in. Doja të përshëndes përpara zonjën Yahjaga, presidenten, e cila sot morë kohë të vizitoj këtë fabrikën tonë. Po ashtu përshëndes edhe përfaqësuesit e USAID-it, ku me të vërtetë bashkarisht formuar këtë bëhet një projekt i tillë, ku ki projekt besoj se e ban të mundshme shumë sikur çka është fol se ka nevojë, kemi njerëz shumë të nevojshëm për punë, projekte të ndryshme ne kemi pas edhe në me USAID-in në Maqedoni, para një viti gjimsi ka qenë shumë i suksesshëm, ku aty projekti ka qenë me një fond përbashkët me USAID-in dhe kompaninë ekolog me Selinë Tetov, do thotë aty janë formuar mini firma ose biznese të vogla të grave, ku ata pejë tash se nisë të bëjnë punët e vetë. Njajtën, folja pak më para dhe me përfaqësuesit të USAID-it, të vazhdojmë, jo vetëm me këtë projekt që është sot, po të vazhdojmë edhe me projekte tjera, si ai shembull në Maqedoni, ku ne kemi një rini shumë inteligente, shumë të dashur të punoje, po duhet të qilim deret të ipët mundësia. Pra,
bashkarisht me këto projekte mund edhe të ndalet edhe hovi i mendimit që një numri madh mendojnë se vetëm në perëndim mund të punësohet. Ndërsa drejtori i misionit të USAID-it James Hope ka shtuar se Kosova Tex është një shembull shumë i mirë se si mund të krijohen shkaktësi dhe njohuritë duhura tek gratë për t'i fuqizuar ato ekonomikisht. This project is a great example of how Kjo është një shembull shumë i mirë se si mund krijohen shkaftësitë dhe njohuritë e duhura tek gratë për të hyrë, për të fuqizuar ato ekonomikisht. Mirë po është edhe një mundësi e mirë që ekonomisë dhe biznesit t'i ofrohen ato shkaftësi për cilat ata kanë nevojë. Kosova Tex është prodhues profesional dhe eksportues i xhinseve me seli në Prishtinë, Kosovë, dhe është i specializuar me prodhimin e xhinseve dhe veshjeve të cilësisë të lartë.